Digjet një banesë në Thuman. Ngjarja ka ndodhur mëngjesin e sotëm rreth orës 7:30, ku banesa e shtetasit Jolind Muçi është djegur totalisht, po fatmirësisht pa viktima në njerëz. Pavarësisht mbërritjes së zjarrfikësve, nga banesa nuk ka mundur të shpëtohet asgjë. Sipas informacioneve paraprake, mësohet se zjarri mund të jetë shkaktuar nga një shkëndije elektrike. Në momentin e rënjes së zjarrit, familja e gjashtë anëtarëve Muçi ka qenë në gjumë, por kanë arritur që të dalin në kohë. Krye familjari Jolind Muçi apelon për ndihmë pasi ai është pa punë dhe nuk ka as bukë të hajë dhe jo më të ndërtojë një shtëpi të re. Sot në 7 muaj shpia flak nga korrenti, nuk më ngel asgjë më, janë tek çdo gjë, kam marrë fund gjithë shtëpia të komplet. Kam ngel jashtë, i lutem gjithë institucioneve të më ndihmojnë. Kam 3 fëmijë të vegjël. Po nuk ka shtëpi, majore, nuk ka shtëpi, po ni. Po në pandemi, po. Po. Po shtëpi do të marr. Po i mamë po. Po të thashëni. Po më ka sot këta. Dhe po. Po. Djegja e shtëpisë kalon në qellë të hapur familjen Muçi, pasi në banesë është shkrumbuar çdo gjë.